Kjo ishte e premtja e lajmëruar e pastrimit të madh të Tiranës. Më shumë punonjës të bashkisë në terren, mjetet të pastrimit vullnetar, madje dhe ushtria ishte në mbështetje të tyre. Aksioni ka nisur qerët në mëngjes nga zona pranë liçenit artificial dhe është trirë në të gjithë kryeqytetin. Vullnetarët e Mirëfillt ishin të paktë, ndoshta edhe për shkak se kjo ishte një ditë e zakonshme pune. Megjithatë, të rinjtë e shkollave, forumeve rinore dhe personat që marrin ndihmë ekonomike janë bashkuar nismës për pastrimin e Tiranës. Nëpërmjet telefonit jemi njoftuar që të marrin pjesë vullnetarisht për pastrim të ambientit. Ju punoni? Jo. Jeni ndihmë ekonomike? Po. Po përderisa gjejmë mbështetjen në shtet, edhe shteti është e përbashkët. Me një veshje tipike pune, kryetari i bashkisë Erion Veliaj ka qenë pjesë e aksionit në zona të ndryshme të Tiranës, duke kërkuar angazhimin e qytetarëve në këtë nismë. Zoti Veliaj premtoi ushtrirjen e shërbimit edhe në zonat që sot kanë probleme dhe mungesë koshash. Sa i përket ndotjes që krijojnë 10 familje rome të vendosura prej kohësh në parkun e liçenit artificial, kryebashkiaku lajmëroi largimin e tyre nga parku kombëtar. Është në fakt zona më e bukur e Tiranës, nuk mund të jetë një qendër riciklimi plera. Kështu që në këtë sens, ajo që do të kërkojmë është që të kthehen ku kanë shtëpitë e tyre, ose mund t'i akomodojmë diku tjetër, por jo më në buzë liçenit. Do të ketë rregullisht aksionet pastrimit. Me zvrullit të bashkisë dhe ushtrisë për të larguar mbeturinat nga hapësirat publike, binin në sy edhe indiferentët. Nga kafenet e lagjeve të rinjt kryesisht, shihni se si bëhet pastrimi në zonën e tyre. Direkt nga shtëpia kafe, si tani njësë ndryshe. Tani nuk është. Rreth e rrotull jush ka dhe punëtor, bashkie, forca ushtrie, ndihesh pa keq? Jo, nuk ndihem keq fare, do mundohemi të bëhemi pjesë e vullnetarizmit. Për momentin jam pa punë. Thjesht dola këtu te lagja më kaq. Edhe po shihni këta vullnetarët. Nuk mendove për shkak që ti bashkohesh atyre? Po dhe mendova pse? Është gjë e mirë. Kur do të vishin dorezat, merrin qese? Po më. Apo jo sot? Po tjetër nevojshme dhe ditë tjetër. Sot jo? Sot jam i gatshëm. Aksioni do të jetë 24 orë, ndërsa ditën e shtunë bashkia do të bëjë bilancin e mbetjeve të grumbulluara për një ditë dhe forcat që u deshën për largimin e tyre. Sërish do të ketë aksione pastrimi, ndoshta edhe më shumë vullnetar, por sa më pak njerëz të kësaj kategorie që ndotin ambientin për të siguruar bukën e përditshme.